Një banor i Prishtinës me dokumente të falsifikuara të veturës ka tentuar të hyjë në Maqedoni përmes pikës kufitare në Jazhinc. Sipas policisë së Tetovës, të dielën rreth orës 10 në vendkalimin kufitar i Jazhinc, gjatë hyrjes në Maqedoni, është kryer kontroll mbi veturën Mercedes-Benz 110 me targa të Kosovës dhe është konstatuar se nuk përputhen të dhënat në veturë dhe në lejen e qarkullimit. Për shkak të dyshimeve se bëhet fjalë për falsifikim, vetura dhe pronari me iniciale HK 66 vjeçar nga Prishtina janë dërguar në sektorin për punë të brendshme në Tetov. Pas bisedës, vozici është lëshuar ndërsa vetura është mbajtur për procedurë të mëtejshme. Në autostradën Gostivar të Tov në afërsi të këthesës për në Tumqevisht ka ndodhur aksident trafiku, ku kanë marë pjesë dy vetura, Opel Antara me targa të shkupit e drejtuar nga 23 vjeqarimi iniciale SM nga fshati Bitush dhe BMW me targa të Gostivarit e drejtuar nga 33 vjeqarimi iniciale RA nga fshati Gradec. Në aksident, dy vozitësit dhe dy bashkudetarat kanë marë lëndime trupore dhe janë dërguar për shërim në spitalin e Gostivarit ndërsa më pas janë lëshuar për mjekim shtëpjak. është kryer jetim në vendin e njarjes dhe punohet në zbardhjen e plot të rastit, ndërsa dëmi është vlerësuar edhe 200.000 denar.